Spiro Pali, kryetare e kuvendit, Bledi Çuçi, në kryetare e kuvendit, Niko Peleshi, kryetare e grupit Parti Socialiste, Taulant Balla, ministri i shtetit për parlamentin, Ervin Hoxha, i cili ka drejtuar shërbimin e provës dhe inspektoriatin e ndërtimit, bëhet ministër i brëndshëm, Petrit Malaj, aktualisht kryetare e agjensisë së burimeve natyrore, është ministri i financave, Piro Vëngu, ish zëvendës ministri i jashtëm, aktualisht drejtori portit të Durrësit, është ministër i mbrojtjes. Kalon një post të rëndësishëm, poste të rëndësishme, tek teknikëcienët, tek drejtues, njerëz që ndoshta nuk kanë përvojë qeverisëse. Si të duken këto lëvizjet në qeveri, se në parlament e pamë, forcoi parlamentin, vë dy emra shumë të fortë, shumë radikal, njerëz të përplasjeve parlamentare në krah të tij. Në qeveri shkon tek teknikëcienët. Çfarë po ndodh? Valla, mesazhin ngjitëve me fjalimin e Helenës nënëbeçar, e cila? Po. I tha gjërat, tha që kishe maman pa punë, tha që kishe më thënë çështjen e pensionit gjyqës, tha që ishte në një vend ku kishe kontestime për shumë gjëra, dhe do më thënë i bëri para rendje asaj që do thoshte Zoti Rama, që unë për mua jeni gjithë zëvendësueshëm. Midis sloganit deputetit që duam dhe unë bëj drejtësi, kjo ishte përmbledhja për mua e gjithë përgatitjes për 2025. Kështu që edhe ndryshime e fundit, Peleshi është një post shumë të rëndësishëm, se kryetari i grupit është një nga njerëzit më të rëndësishëm parti, por mendoj që ndryshimet më të befasishme ishin qeveri, dhe u tregoj të gjithëve që unë mund t'ju zëvendësoj nëse ju nuk do keni pritshmëritë e asaj që unë pres. Ti mendojnë që Taulant Ballën e ka zëvëndësuar se nuk ishte zbatuar pritshmërit Taulant Ballën? Jo, mund të ketë reguluar rrymat brenda Partisë Socialiste. Pra, po shpërndan pushtet për të patur pole pushteti dhe jo për qëndrim pushteti. Po nuk është njëri me dy portofole Taulant Ballën. Ka të tjerë në qeveri që kanë dy portofole, që kanë kompetenca, që kanë ministri me shumë nën portofole brënda për shëmbull. Po, por të jeshë midis parlamentit dhe qeverisë nuk është pak, sepse këtë bësh me ligjet me një lloj kontroli parlamentar. Por, mendoj që ta largosh ballën pas një viti nga ministria e brëndshme, ka një paradoks prapë. Politikisht, ministria e brëndshme është një nga ministrit më të rëndësishme që ka qeveria. Absolutisht. Dhe nuk krahasohet me ministrinë në parlament. Të tjera, po e kuptoj.